Përshëndetje, mirë se dashur të televizionit DTV. Ja ku takohemi sërish me emisionin Info Direkt, ku sot do të bashkëbisedoj me kandidatin për deputet nga radhë të Partisë Demokratike të Kosovës, ish ministrin dhe ish deputet në Kuvend të Kosovës, Ferhat Shala. Zoti Shala, mirë se jeni në studio të Info Direkt. Mirë se gjeta, i falënderoj shumë ju dhe gjithë teleshikuesve të televizionit tuaj të respektuar. Keni filluar me rikëmbjen. Rikëmbja vetëm ndodhi atëherë kur PDK-ja vendosi ta votojë dhe po të arsyeshme pas kërkesës dhe plotësimit të asaj që është kërkuar nga Partia Demokratike e Kosovës në plotësimin e disa pikave, siç e keni thënë edhe më herët, në Kuvendin e Kosovës dhe ajo ndodhi, do në thotë, pas 6 muaje vonesë. Tani kemi një rimëkëmbje tjetër, të cilën e keni në programin e Partisë Demokratike të Kosovës. Çfarë është rimëkëmbja në programin e PDK-s në këto zgjedhje? Pra, falënderoj shumë për mundësinë që po na japni që ne të ritheksojmë që Partia Demokratike e Kosovës, që gjatë fazës së bërjes së opozitarizmit në Kuvendin e Kosovës, për shkak të sfidave dhe situatës që kishte vendi, për shkak të situatës që ishte globale, çështjes së pandemisë, për shkak të situatës së rënduar socioekonomike të vendit, dhe gjithë këtë situatë të cilën shteti dhe Republika e Kosovës, bizneset, kategoritë sociale, arsimi, shëndetësia me theks të veçantë, kërkonin një vendimarrje tjetër, kërkonin një situatë ku shteti, dora e tij, institucioneve të tij duhet të ishte shumë më prezente. Ne nuk e patëm në qeverinë që shkoi. Ne nuk na ofrua as mundësia që të votojmë një paket të harmonizuar ekonomike, një paket që do të fillonte rimkëmbjen qysh para një viti ndoshta. Dhe përkundër vullnetit të deputetëve të Partisë Demokratike, përkundër vullnetit të skenës politike të Partisë Demokratike, të leadershipit saj, institucionet, qeveria, edhe ajo kurti, edhe kjo hoti, nuk kishin vullnet, nuk kishin gatishmëri, nuk kishin, si më thonë, eksperiencë për të ballafaquar me situatat çfarë ndodhej vendi, dhe në mungesë të eksperiencës, në mungesë të menaxhimit mirëfillt në situata të tilla, ata bën gabimin e dytë të madh, u barikadon brenda llojit, u barikadun brenda institucioneve shumë të ngushta dhe në një farforme me një fanatik lakt, thëmë kështu në gjuhën popullore, të skajshëm, të panevojshëm, e bon që qeveria Kosovës, institucionet e saj dhe gjithë spektri socioekonomik i vendit të mos e kenë dorën në shtetit gjatë tër vitit 2020 që lam pas. Për kundër thash sfida që kishtin. Ne atëherë patëm gritur zërin dhe patëm kërkuar që të ullet çështja e nivelit të tillë dhe të shtrojmë në rrafshin normal dhe të bisedojmë se çka i duhet ekonomisë vendit, çka i duhet kategorive sociale, çka i duhet shëndetësisë, çka i duhet arsimit në rrethona treja. Dhe si ofertë ofruam një paketë prej mbi 300 milion euro të dizajnuar shumë mirë që faza ose paketa fillestare që të mos e lejë të degradoj, të mos e lejë të bie ekonomia, të mos falimentojnë shumë ndërmarrje kështu me radhë. Nuk gjetëm gjuhë për bashkët, pothuajse me muaj të tërë. Dhe për më keq, qeveria, edhe Hoti, edhe Kurti, nuk kishin ofru asnjë zgjidhje të shkruar, asnjë platformë ekonomike, asnjë ligj të mirëfillt që do t'i trajtonte situatën e pandemisë, përveç retorikave dhe vizitave ditore që i bënin qendrës klinike universitare, duke dhënë konferenca shtypje kështu me radhë. Duke po këtë situatë, pas shumë orvatjesh, duke qenë edhe koshien që nuk i kishin numrat dhe nuk i kishin fuqin politike për të menaxhuar me situata të tilla, në fund u detyruan në bashkëpunim me grupin tonë parlamentar, pas 8 orvatjesh, t'i afrojmë një paket të rimkëmbjes, një paket emergjente, do thotë që i duhej edhe vendit, edhe ekonomisë, edhe shëndetësisë dhe krejt. Pra fal Partisë Demokratike, amandamentet që tashmë janë të njohura, ne e dham kontributin ton që për kundër vonesës e institucioneve ne, si me thonë, e shblokum situatën dhe paraja qytetarve ju afru, bizneseve këtë. Është në dorën e tyre se si e kanë përdor pastaj, se si e kanë menagju pastaj, se si e kanë shpërnda pastaj, me koha po pa kohë, me venda po pa kinë, ne u besu, ne u dham mundësin, e kalum në parlament. Dhe ne e bëm këtë për arsye që donim të tregonim edhe bizneseve, edhe arsimit, edhe shëndetësisë dhe gjithë mekanizmat tjerë relevant të nevojshëm
edhe ndërmarjeve të vogla dhe të mesme, e veçanarisht sektorëve të caktuar të gastronomisë dhe shumë tjera, që ne duhet të jemi pranë tyre. Kosova në atë kohë dhe në atë vit, për shkak të mosdorës së shtetit, do thotë një gjetë afër, humbi rreth 70.000 vende pune. Pra, u vënum shumë, deri sa nuk kishëm ku të shkonim ma. Një të në logike vazhduun pastaj edhe me qështjën e ligjit për një më këmbje. Për sëri, një situatë te për e vënumar. Dhe risa shtetet tjera, edhe për rreth nesh, po dhe në Evropë dhe në gjerë botën, 3-4 herë subvencionuan, ndihmuan sektorët veçantë, ndihmuan ekonominë e vendit të tyre, ne arritëm për më shumë se një vjetë, vetëm një herë dhe atë, krejtësisht në fund, ku praktikisht mo ishte bloku gjithshka. Pra, ofrum për sëri qështjen e miratimit të bugjetit, një bugjetit qëli edhe nuk ishte i përgatitur mirë, edhe nuk ishte i analizuar mirë, nuk ishte kompatibil me kërkesat dhe rrethonat, të dhe ndodhej ekonomia e vendit, kategoritë sociale, kategoritë luftës, dollar nga lufta, veterant, invalidet, nuk ishte ligj dhe draft ligj që do të zgjidhte problemet cilat në rrethona shumë veçanta, çështja e shëndetësisë kishte marrë shkallën e alarmit, si më thonë kështu. Dhe me lojra të caktuara politike, edhe ato shumë vonë ne ju detyruam për shkak të qytetarëve, për shkak të shëndetit publik, për shkak të çështjes së pandemisë, për shkak të gjithë institucioneve të shtetit që mund të mbetëshin pa buxhet në këtë vit, ne thamë po, ne nuk jemi opozitë ndaj shtetit, ne jemi opozitë ndaj një keqë qeverisje, ndaj një keqë menaxhimi të dy qeverive që ishin në vitin 2020. Dhe miratum buxhetin, hapëm një perspektivë me bindje në thellë që edhe ai buxhet, për kundër disa vrejtje, sugjerimeve, amendamenteve që kështë edhe në grupi jonë parlamentar, shpresojmë dhe besojmë që sa do pak në këtë pranverë dhe në këtë dimë dhe pranverë që na pret, do tjetë në shërbim të qytetarëve, të administratës, të institucione vitale të shtetit dhe ata sot nuk kanë rrezikun që do të mbesin pa paga. Por prapë thamë me bindje të plotë që buxheti do të rishiqohet dhe në qeverinë e ardhshme do thotë ndikun në fatin optimal qershor, duhet të rishiqohet dhe të adaptohet konform rrethonave dhe specifika që vendi po kalon. Njeni si parti e kompromiseve, gjatë gjithë kohës do në thotë keni hasër në vështërsi, sidomos në kohën pas zgjedhjeve, do në thotë në bërjen e qeverisë, apo arritjen e koalicioneve pas zgjedhore. Gjdo herë keni qenë parti e kompromiseve dhe vendimeve të mëdha për shtetit. Kosova po kalon një sfidë sigurisht të them ashtu të madhe, por të trashëguar me kohë, sidomos dialogun me Serbinë. Pastaj kemi zgjedhjen e presidentit pas zgjedhjeve. A do të jeni ata të njëjtit edhe në kohën kur ishte Zoti Thaçi dhe Vesili? Jo, ne kemi një fat historik të ngjashëm me shtetin e Republikën e Kosovës. Kemi një fat dhe një rrugëtim të përbashkët me sfidat që kalon shteti dhe qeveria. Kemi pas fatin, krenarin dhe lavdin që të jemi pjesa substanciale e formimit dhe lindjes e këtij shteti në gjithë etapën e tina. Prandaj kompromisi ose toleranca jonë, nga dëshmëria jonë, që në raport me krijesën tonë që e ndjejmë dhe e kemi bënë, është ndryshën nga të tjere. Pra, atje ku cënohet, ku rrezikohet, çështja e shtetit Kosovës, e Republikës tonë, e polcës vertikale të shtetit, ne nuk e shohim interesin e Partisë Demokratike, e shohim interesin e Republikës Kosovës. Dhe në këtë rast, shpeshherë, ju e thatë qartë, në historinë parlamentare 20 vjeçare, ne kemi qenë dorë zgjatur për pajtim, kemi qenë dorë zgjatur për kompromisë në raport me shtetin, kemi qenë dorë zgjatur për dialog të brendshëm, kemi qenë dorë zgjatur dhe të gatshëm për të falë pozicione atyre që nuk i këshin fitu me votën e qytetarit, jo një herë, disa herë në kontinuitet, kemi qenë dorë zgjatur për të dhënë mundësi që të tregohen si leadership në menaxhim. Fatkeqësisht, në asnjë rast, të gjitha këto mundësi që kemi dhënë, edhe LDK-s, edhe Aleancës, edhe Nismës, as nuk i kanë përfunduar mandatet, as nuk i kanë kryer detyrat dhe obligimet dhe platformën që kemi negociuar, dhe asnjëherë nuk kanë arritur objektivat minimale me rujt shtetin në nivel social, ekonomik dhe politik. Prandaj, përsëri i themi, ne këto garë
politike. E kemi kuptu si loj demokratike të sinqert me idenë që ne të dalim para qytetarëve hapur, me platformë, me koncept për shtetin, për zhvillimin e tij, për rritjen e tij, për fuqizimin e tij, për skenën politike vendore dhe ndërkombëtare që duhet ta përfaqësojnë Kosovën. Në këtë rast është e vërtetë e madhe që gjithmonë jemi dëmtuar në vetveten tonë, por jemi thellë bindur që ne kemi vepruar drejt në kohë dhe në hapësirë në raport me institucionet e shtetit, pa marrë parasysh që shpesh herë nuk kemi kuptuar drejt në raport me shumë kategori qytetarëve, në raport me skenën politike dhe shpesh herë ne jemi keq kuptuar. Në çit relacion, nëse institucionet e shtetit, skena jonë politike, Kosova e kërkon Partia Demokratike në raport me të, është e gatshme me dhonë shumë, si që ka dhonë dhe në të kaluarën. Por kanë rru koncepti, koha, hapsira, mundësia. Ne sot garojmë të vetmit. Ne sot kemi ofru një platformë dhe program të cilin e ka dizajnu ekipi dhe kabineti i udhëheqësit ose ushtruesit të detyrës kryetarit Partisë Demokratike, kandidatit për kryeministë zotin Enver Hoxhaj, i cili është program dhe koncept politik që e kthen rimkëmbjen edhe një herë në skenën tonë, ofron hapësirë, mundësi ekonomike, financiare dhe politike që ta rimkëmb ekonominë e vendit, ta rimkëmb skenën politike, ta rimkëmb diplomacinë tonë, të cilën definitivisht e kemi në pikën zero minimale, ta rimkëmb shëndetësinë, arsimin, ti rimkëmb dhe ti mbështes fuqishëm kategoritë sociale, kategoritë e veteranëve të luftës, pensionerët, dhe shumë kategori tjera të cilat pa drejtësisht ju encenu të drejtat e tyre, qoftë me paga, qoftë duke kalkulu edhe situatat e tila që ndoshta edhe për një ditë në mungesë të provojës e punës nuk kanë arritë të gëzojnë pensionet ose edhe kanë pasë pensione. Që qëni, ju kemi hinë hak shumë kategorive tjera, ju kemi hinë hak kategorive të dalëra nga lufta me paga. Luftetarë të lirisë sot nuk e marrin nëse punon, nuk e merë pjesën që i takon me ligj për luftën që kanë bënë, për shkollën e invaliditetit që kanë, për njerëzit dhe gjakun që kanë dhënë, sepse punon dikun dhe njëri pension ju kanë dalë. Kjo është padrejsi e madhe që është bënë. Pra ne, në programin e ardhshëm, që kemi shpalos tashmë, do t'i përmisojmë të këtu gabime që ngonë që atë qeverit e kaluara, dhe se cili, për atë që ka bënë, dhe atë që e ligjë, do t'a merë. Ne kemi ofru sot edhe për bizneset, jashtëzakonisht një paket subvencionuese në taksa, në importe dhe në shumë shka. Ndërmoret e vogla dhe të mesme do të kenë pështetje maksimale në gjithë dimenzionin e ti dhe politika tjera fiskale. Pra, kemi afru një paket e cila do të filloj dhe gjatë mandatit, si me thonë, do të arrimkëm bë ekonomin e vendist. Do të kemi shumë hapsirë dhe mundësi fondet veçanta për qështjen e rinis, për inovatorët, për teknologjinë informative, për qështjen e ndërmarzve të ri, për filimin e kapitalit filestar, do të subvencionohen pak them, dhe do të kemi shumë politika qarta për kredimarjen, do të favorizohen bizneset që punësojnë, do të favorizohen bizneset që kanë pagën e lartë për punëtorët dhe do të ulen tatimet. Pra në këtë relacion, në tërë dimenzionin paketë arrimkëmbjes do tjetë 100% në shërbim të çdo kategorie të qytetarit të Republikës Kosovës. Dhe jemi thellë bindur se kjo paketë e cila po shpaloset nga kryetari Hoxha, kryeministi i ardhshëm, në çdo ditë do thotë po e gjen mbështetjen, po akseptohet nga këto kategoritë të caktuara, po pritet më jenë nga qytetarët, nga studentët, nga intelektualet, do të subvencionohen me thekst veçantë kategoritë mjekët, specialistët, shëndetësia, pra fokusi do të jetë në mënyrë që ne ta lehtësojmë dhe ta kalojmë sa më shpejt çështjen e pandemisë, e cila tashmë është, si më thonë, problem krucial i shtetit dhe i shëndetit qytetarëve. Zoti Shola, sa i përket zhvillimit ekonomik, kemi pas vështërsi jashtëzakonisht të mëdha dhe në ligjet të cilat janë të jetë burokratike për investimet e huaja. Kemi përdor strategjitë të ndryshme dhe kemi lobuar në përforumet të ndryshme ndërkombëtare për të sjellë investitor. Po fatkeqësisht, gjithë ata investitorë të cilët kanë ardhur dhe kanë hulumtuar tregun kanë ikë në Maqedoni, në Serbi, në Shqipëri, në vende të tjera.
Çfarë do të bënin këtë pikë, e cila do të jetë një pikë kyçe për zbutjen e papunësisë dhe zhvillimin e shtetit? Fatkeqësisht, po thuj që në 300 ditëshin, tash po jafrohemi 300 ditëshit, që kanë menagju me shtetin, kanë udhëheq me shtetin, edhe qeveria Kurti, edhe qeveria Hoti, nuk e kemi pas asë një veprim konkret sa i përket thithjes e investitorve. Pra, ju shumë drejt e shtroni pyetjen, çka i sëllëm shtetit në këtë që, në këtë kohë qeverisje? Sa investitorë në erdhen? Çka ofrum? Shqoni, ne kemi një ligjë që ka qenë, si me thonë, i plot fuqishëm deri në fund të vitit që shkoj. E kanë ditë gjithë mekanizmat relevant shtetëror dhe institucional dhe parlamentar që ligji për investitorët strategjik ka një afat caktuar, pra është ligj me kohë të caktuar. Do të duhej spoko 3 muaj më herët të fillon të procedura e amandamentimit apo e prurjes e ligjit për të vazhdu mandatin, për të vazhdu afatin e këti ligji. Dhe sot, disa kompani dhe gjithë ekonomia e vendit është pa ligjin për investime strategjike. Pra, qeveria e keqe, Kurti, dhe për të mbyllë këtë më shumë, qeveria Hoti nuk arriti me bon as minimumin e minimumit që të përmirësoj ose të vazhdoj nxjerrjen dhe hartimin e legjislacionit për investime strategjike. E kemi kërku si Komision Parlamentar, e kemi ngrit shqetësim si Parti Demokratike, e kemi thonë publikisht në media kretë, asnjëherë nuk kanë thonë jo, asnjëherë se kanë prunë atje ku duhet në mekanizmat dhe komisionet parlamentare. Ka pas ide, po, është diku në përshirtarët e tyre, po fatkeqësisht, edhe në mbledhjet e fundme, 2-3 të fundit, qeveria ka pas kërkesa për investitorë strategjik. I ka miratu de facto, po që ka është edhe meron, nuk i ka spjegu ata që ligji është me afat, dhe përfundon me një 31 djetorë të vitit që shkoj. Pra i ka fut në procedurë, kur e ka ditë saksisht që ligji nuk ka afat dhe me 31 djetorë. Janë 10 randërmarës që kanë apliku në sektor caktum, në hoteleri, në sektorin e minjera, në bujqësi. Pra janë në pritje për me mos statusin e investitori strategjik. Unë s'po këtë një 5 i di. S'po këtë një 5 investitor serios, strategjik, vendor dhe ndërkomtar. Nuk ka mashtrim më të madh se investitori që ka pregadit një paket të tonë material dokumentus, një gatishmëri për tonë për të investu në ekonominë, hotelerinë, turizëm, malor, në industrinë minerare, në tregti, në bujqësi. Dhe sot e lëm pa asë një mundësi që ajë me vazhdu matutje me procedurat. Pra kjo është me i largu investitorët. Me qindra vende pune kanë qenë të planifikuara. Do duhej me prioritet agenda qeveritare të bindë të ligjin, të vazhdojnë të afatin e ti, të kryon të kushte dhe të amandamenton të për ulljen e disa parametrat që kanë pas investus që tjeta i sa mai kapshëm për investitorët dhe që tjetë i mund shumë implementu në teren. Zerë e kemë rezultatin. Ata mund të mshefen pas asaj qera qeveria, por ata kanë ditë sakt që ligji përfundon me 31 djetor. Dhe është eron për ekonominë e vendit, është zhgënjyse për investitorë strategjik, të cilët sot presin, kur dhe të bëhen zgjedhjet, cilave qeveri dhe të vjen, kur dhe të krijohen kushte procedurale, administrative dhe parlamentare, që ai ligjiri me fillu edhe njën nga pika zero, me kalu për mes instancav dhe me umiratu. Unë jam thëli bindun që kërë dami madhë që është bëhë ekonomisë dhe dhjetra sektorve vital që ka nevojë ekonomia Kosovës. Por jam thëli bindun që pas zgjedhjeve me iniciativë konkrete të ligjit, ne Partia Demokratike dhe grupi jonë parlamentar i arshëm dhe ta kemi në top agendë ligjin për investime strategjike, ribërjen e tina dhe lehtësirat dhe të afrojmë bizneseve. Ku do të jenë kategoritë sociale dhe kategoritë të shtresave të tjera të rasteve sociale në pakon e Partisë Demokratike të Kosovës dhe qeverisë Hoxhaj? Në pakon e rimkëmbjes që ka afru tash leadershipi Partisë Demokratike dhe Zoti Hoxhaj si kandidat për kryeministër është bë publike tashmë. Po i përmendi vetëm disa prej tyre. Paga minimale,
do të shkojnë nga 170 në 300. Do të prekën të gjitha kategoritë sociale, do të pensionerët, invalidët, veteranët, familjet e dëshmorëve dhe invalidëve. Çështjet e ngritjes së pagave në sektorin e arsimit dhe shumë kategori tjera. E thash, ne kemi ofru shifra, fakte, konkrete. Mund të thotë dikush, po është çështje fushate. Jo, nuk është vetëm fushatë. Ne ata që kemi thonë në vend kaluar ne kemi përmbajt. Nuk ka gjurmë më të freskëta se sa me hyjë në jetën institucionale të Kosovës me pa kush ndajherë kanë ngrit paga për pensionistë, kush për arsimin, kush për veteranët. Asnjëherë atu ku e ka lënë këtë problematik Partia Demokratike e Kosovës ka mbetë saktësisht pa asnjë lëvizje tjetër. Pra jemi thellë të fokusuar, të prekupuar dhe të bashkuar që paketa sociale që është ofruar tashmë do të jetë ajo që do t'ia kthej atë që e meritojnë kategoritë të dalura nga luftra, që e meritojnë pensionerët dhe invalidët, që e meritojnë punëtorët e arsimit, pensionistët e arsimit, pensionistët e administratës. Gjitha këto janë të sharuara, të elaboruara nga kandidati jonë për kryeministë. Pra, ne po afrojmë diçka të matshme, të prekshme, të arsyeshme, dhe jo vetëm shifra e fakte në rritjen e 30-40%, po kemi ofru edhe burimet alternative të krijimit të buxhetit, se lehtësh me qitë numra. Po ekipi profesional ekonomik i udhëheqër nga Partia Demokratike pra ka ofru platformën e vetë edhe për mënyrën e mirëmbajtjes buxhetit. Pra jo të vetëm me fut e Kosovën në borxh edhe në situatat pa qena, duke llogaritur që ne ta dëmtojmë çështjen e stabilitetit makrofiskal të Kosovës. Pra, gjithçka është e arsituar, e kalkuluar, e llogaritur mbi bazën e të hyrave dhe të dalurave. Ne kemi bënd kaluimin tonë, kemi një provoj, kemi një trashëgimi institucionale në këtë punë. Besojnë qytetarët, e dinë sepse e kanë di, falnesh sot shumë kategori, enda janë kategori të privilegjuara, si punëtorët e arsimit dhe disa të tjera që e kanë përjetu këtë punë në të kaluarën. Prandaj, jam shumë optimist që pas zgjedhjeve, ne do t'i rikthehemi këtyre kategorive me ofertën tonë konkrete të cilën tashmë e kanë në duart e tyre. Presidenti, ish presidenti Hashim Thaçi, gjatë çdo mandati, sidomos mandatet e dyta dhe të treta, ka bërë rritje të pagave, siç e thek, të duhet të ndërlidhem tek kjo e arsimit. Dhe tek arsimi ka bërë rritje të pagave. Edhe pavarësisht vështërsive të cilat i ka hasur çdo herë me femenel me ato, por premtimin e ka realizuar. Që nga jo ko nuk ka pas ndë një rritje të madhe pagash, pos atyre simbolike të them, apo pas shumë protestat dhe kërkesat. Pas pandemis, procesi arsimit ka pas vështërsi jashtë zakonisht të mdha, dhe do të balavaqohet me problemet e natyrave të ndryshme, dhe si do të zgjidhni problemin e arsimit pas pandemis, sepse pandemia e ka stagnuar, si të them, në një pozicion madhë dhe shumë të keqë. Ju e përmendët kohën e qeverisës Zotit Thaçi, i cili në mënyrën më të vetëdijshme prej një liderit shtetëror, ka vlerësu me kohë çështjen e nevojës që Kosova ta ketë në nivelin më të lartë çështjen e shkollimit, emancipimit, arsimit në Kosovë. Konform rrethanave ka vepru, e ka bënë që sot punëtorët e arsimit Kosovë të jenë sa i përket pagave konkurent edhe shumë raste edhe para disa shteteve të rajonit. Ka bon që sot Kosova t'i ketë universitetet, përthuishtë në gjitha qendrat e mëdha publike dhe 10 universitete private. Ka bon që studenti jonë, ekonomia familjare, gjithë është Kosovari, t'a ketë mundësin dhe lehtësimin për mi shkollu të rritë. Kemi pas nevoj për një shkollim më të dinitetshëm, më të madhë, më të lehtë, më të lirë, për shkak se dulëm nga një situatë pushtimi, tegër, dulëm me një situatë krejtësisht të shkatëruar gjithë sferë dhe infrastrukturë e arsimit. Pra, nga luftra, nga kontinjerët, arritëm që të kemi 10 universitete private e publike, arritëm që të kemi 100,000 student që shkollohen me kushtet më të mira të mundshme, arritëm që t'ja afrojmë mundësin të riu tonë që ai të pregaditet për tregun e punës. Dhe në këtë rast,
Tash kemi situatë këtësisht tjetër. Për fatkeqësinë e vendit, situata e pandemisë e ka rëndu si asni herë më parë çështjen e arsimit. Më thuni ju, a keni po në ndonjë veprim të matëshëm, të prekshëm, të logaritur, çka ka bon qeveria Kurti dhe Hoti për menaxhimin e pandemisë në arsim? Në mënyrë absolute janë jashtë kontrolit. Nuk kanë arrit as 10% të asaj që do duhej me bo të jenë pranë zanzve, pranë pedagogve, pranë shkollave, pranë mësimit. Me disa rëvatje të mësimit online, me disa platforma A, B, C, të cilat në situatë jashtë gjithës, pra në mënyrën më të mirë të mundshme, e thamë që arsimi në kushte pandemie ka qenë krejtësisht i shkputur nga dora shtetit. Krejtësisht i shkputur nga dora shtetit. Nuk e po as gjithë veçantë që do të duhej të ishte shqetësuse. Nuk e po as debat të shtruar demokratik me ekspert, me nivellet shkencore akademike, çka do të bëjmë? Më shumë kanë qenë të fokusuar në ndrimin e bordeve të universiteteve dhe goditjeve tjera që kanë bërë arsimit, se sa në ofrimin e kushteve në thona pandemije. Pra në esencë, jo vetëm që kanë betë ato ku e kalon Partia Demokratike çështën e arsimit të mesëm dhe universitar, filor dhe parafilor, shqoni, ne në paketën tonë tash për Rimkëmbje kemi ofru që arsimi parashkollor dhe tjetë këtësish falë. Dhe të ketë lehtësira të shkëlqyshme për edukimin e fëmijëve dhe niveleve tjera. Ne kemi ofru një sistem dhe platformë për ristrukturim dhe revitalizim komplet të sistemit arsimit mesëm dhe të lartë. Në programin tonë të Rimkëmbjes do të ketë platformë të qartë që të rritë tonë, studentët tonë, pedagogët tonë, ta njohin mirë ekonominë e tregut, ta dinë mirë qëfar i duhet sot ekonomisë të vendit, qëfar kuadra, qëfar profesioni, do të kemë prioritet të theksuar, të përgadishim kuadrin e ri për tregun vendor. Por pse jo, edhe për teknologjinë e informacionit, sepse kemi kapacitete, jemi në koherencë plot, dhe kemi një rini jashtëzakonisht vitale të shkëlqyshme, e cila mund të gjinët edhe në tregun global me ndërmarsin e vete të inovacionit e teknologjisë. Pra, kemi kriju edhe fonde për këtë problematika. Fonde për zhvillimin e teknologjisë informacionit, për mështetjen e organizatave qeveritare dhe jo qeveritare që do të miren me problematikat e arsimit. Do të kemi fonde të veçanta për zhvillimin e shkencës dhe teknologjisë. Do të kemi fonda për shkollat, të veçanta për shkollat profesionale. Dhe, kjo është një paket e madhe e cilën do të rikthejmë shëndetësin dhe arsimin në top prioritet të qeverisës tonë të arshme, duke i dhonë mundësi se cilit të japë kontributin e vetë dhe të ndihet identitet shumë dhe të jetë kontribus në fuqizimin dhe shtendërtimin e këtyre sektorve të vital për shtetin. Ku e përmendëm rinin, do në thëtë se i përket shkollimit të rinis, por kemë dhe një problem jashtë zakonisht e masë se i përket punësimit dhe papunësisë e madhe. Pos asaj që e përmendet me heret, kanë humbë dhe shumë venet e punës. Tregu evropian është hapur dhe njerëzit dhe të rritë po lëvizin sidomos në shtetin mik në Kroaci. Perspektiva nuk përshihet këtu. Si do të kthehet perspektiva në këtë vend dhe si i rije do të gjej vetën këtu pas studimeve apo pas zanateve të ndryshme që do t'i marrë? Gjeni, çështja rinis dhe largimi rinis nga vendi është plagë. Plagë është shoqërisë tonë, plagë e shtetit, plagë e çdo subjekti politik. Është përgjegjësi morale dhe institucionale që duhet ta ndjejmë. Por ne nuk mund të heshtim para kësaj sfide të madhe. Ne duhet të ofrojmë alternativë investuese. E përmendëm më herët ligjin për investime strategjike. Qindra investitorë janë të gatshëm edhe nga mërgata të kthehen dhe të investojmë. Ne duhet të krijojmë parakushte, parakushte investive, para kushte zhvillimore, duke investu në resurset tonat natyres, duke investu në resurset tona minerare, duke investu në resurset tona të erës, të energjisë djelore, të energjisë alternative, duke maksimalizu kapacitetet tona produse vendore, duke e kriju një balans në mes importëv dhe eksportëv. Pra, nëse favorizojmë tregun e brendshëm,
konkurencën, prodhimin, sektorin e bujqisë. Ne kemi resurset të shkelqyrat që flejnë në Kosovë. Sot për kokë banori dhe për mil kilometrë katëror, Kosova është ndër vendet më të pasurat rajonit, sa përket resurseve natyrore, minerare, energetike. Pra, a i kemi maksimalizu? Jo. A do të kemë qasje tjetër? Në rrëtsëpsisht do të ndryshoj kjo politikë që fare parimisht kena në sektorin e energjisë, të minjerave, të industrisë përpunuese, të metaleve, në sektorin e turizmit malor, kena kapacitetet të shkëlqyeshme, të jashtëzakonshme, në sektorin e agrokulturës, bujqësisë. Pra, nuk jemi që nuk kemi ide dhe qëllim. Na duhet një politikë e shtrutë, e qetë, na duhet një debat profesional, shkencor, një që ne ta bëjmë prioritizimin e investimeve dhe prioritizimin e orientimit e investitorëve strategjik. Këto qeveri nuk e bën. Pra lan edhe pa ligjin për investime strategjike. Ne kemi obligim institucional të i ruajm ndërmarrësit, të mbështesim ata, të lehtësojmë politikat. Dhe janë tashmë shifra konkrete që kemi ofruar dhe ide konkrete se si mund të dilen nga kjo. Këtu rinia do ta gjej vendin e vet. Këtu inxhinier të ri, këtu ekspert, këtu ambientalistët do të kenë mundësi të zhvillojnë idenë kreative dhe mjedisore për turizmin malor, për rekreacionin, për shumë shka tjetër, për sportin, për kulturën tonë. Pra, këtu do të gjenë vetën agronomët dhe prodhust e agrokulturës, këtu do të gjenë vetën industrialistët, minatorët, eri, metalurgët. Pra, e kemi mbyllë konceptin në këte fazë të qeverisë. Në asë një rast, përveç më shtetjeve ku nuk ka pas, si me thonë, rrugë tjetër, e ka blej paqen e disa ndërmarje. Që qeveria para tyre, pasta edhe qeveria Hoti, edhe qeveria Kurti, jenë shku e kanë vizitu shpesher Trepqen, e kanë shpallë vit të Trepqe se patru. Në mënyrën ma të keqe e kanë leonë sëd, me institucionet përkoshme, pa zbatim të ligjit, pa borde, të gjitha ndërmarjet publike sëd janë pa borde dhe pa udhëheqësi menaxhuese legale. Si do t'i punësojmë ata njerëz? Pra, nëse ti ndërmarrjet i shkatërron dhe i degradon deri në këtë nivel, i lën pa institucione, çu s'ka mundësi me ofru vende të reja të punës. Pra, ideja është që ta stabilizojmë skenën politike, ta depolitizojmë çështjen e administratës, ta qartësojmë prioritetin e investimeve dhe investitorëve strategjik. Të ofrojmë diasporës kushte mjedisore për investime. Kemi kapital të fjetur të shkelqyshëm, të jashtëzakonshëm, të mos lujmë ndjenjat e diasporës vetëm kur na vynë. Pra, të ofrojmë kushte. Ne ofrojmë dikur çështjen e ligjit për diasporën, një që ata të informojmë, të krijojmë lehtësira administrative për investime, të cilët do të prodhoni pastaj vende pune. U hoq nga skema qeverisë e ligji për diasporën. Tash kemi kriju një situatë tjetër. Në listën tonë parlamentare kemi ofru vendet për diasporën, kemi ofru idetë për diasporën, kemi ofru konceptin se si ata duhet të jenë më ofrat dhe tyre. Ata kanë nevojë për sinqeritet, nuk kanë nevojë për retorikë boshe dhe demagogjike për me mashtru. Ata kanë nevojë me ndjenjë dorën e shtetit, jo dorën e një politike të caktuar. Ata ka nevojë me ndi stabilitetin e vendit, e vendlindjes. Janë pjesë e krenarisë tonë, janë pjesë e djersës tonë, janë pjesë e lindjes dhe zhvillimit të shteti, janë pjesë e familjes tonë, kontribus të shkelqyshëm, gjitha fazat e zhvillimit shtetit Kosovës. Ndështë të ndështë dhe përcaktus në fazën e zhvillimit. Ata duhet të gjenë në ngrohtësin këto, edhepse kanë shumë kapacitetet që mund të ndihmojnë dhe të dhënë këtu. Ende kemi shumë për të bërë. Prandaj, këtu është aja që ne duhet të krijojmë mundësit e investime në mjërë që rinia jonë, mos kërkoj vende në përpërendim të punës, por të jetë këtu. Kemi bukurit shkëllqyshme, natyrore, mjedisore, tujrave, rekreacionit, turizmit, sportit. Ne po shkëllqenë rinia jonë në shumë sferat sportit, por fatkecisht në pjesën individuale, në pjesën grupore, menaxhuese, kur qeveria, shteti, institucionet do të jenë më afër tyre, edhe në artë, edhe në kulturë, qalojnë.
qalojmë dhe krejtësisht në shpirtin dërmarës, vetjak, ose vetanak, mi thonë, vetanak, se mund të keqë kuptomi, i cili ka shpërthy dignitet shumë, pa mbështetje institucionale, edhe në kulturë, edhe në artë, edhe në arsim dhe shumë shka tjetër. Pra nëse arrim me i lanë debatët shterpe parlamentare, si që kemi po nga pjesa e zhurmshme e institucioneve qeveritare që kanë qenë dhe i kthehemi hartimit legislacionit, që për një vjetë e sa, 3-4 ligje s'kemi miratu, s'kanë prun ligje, as produktive, as e te. Edhe e dinin që s'janë, edhe e dinin që s'kanë numra, edhe e dinin që s'kanë fuqi, edhe e mbanin me inate dhe fanatizëm ekstrem, që është në blokimit institucional. Pra, nuk e mba mend kush në jetën parlamentare të Kosovës, që një qeveri ka sjell kaq pak ligje, ka bo kaq pak, nuk e mba mend kush që parlamenti Kosovës është menaxhuar në mënyrën ma të keqe të mundshme. Lojrat politike, por de facto, të ka pa mundësu edhe ide në debatit, edhe ide në konkurences, edhe ide e arsyeshmërisë me shfaqje, me arrogancën dhe me sjelljen e një pushteti që parimisht në mungesë të kapaciteteve menaxhuese arriti me e dëmtu rand bërthamën e shtetit Kosovës. Që qëni, është e dhimshme kur sot institucionet vitale të shtetit janë me ushtrues detyre. Po ja shtytojmë disa, por nuk mund të shtyton kush që shtetin rrethona pandemije dhe në rrethona krizës ekonomike, ku bjenë për të produkti vendohër, bjenë gjithë shka tjetër dhe humbin mira vende pune, institucionet e sigurisht lehen me institucionet menagjuset përkoshme. Goditet task forca, goditet policia, goditet inteligenca, goditet ATK-ja, goditet ndërmarjet publike. Qka? Qila logjike shnosh mund të bekte? Goditet diplomacia, kur ditën partnerët ndërkombëtarë të cilët janë aksionarë në ndërtimin dhe fuqizimin e këtij shteti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra një keq menaxhim i skajshëm i diplomacisë tonë, asnjë njohje, asnjë qeverinë Kurti as Hoti, asnjë hap progresiv në përmirësimin e raporteve evropiane dhe amerikane. Përkundrazi, ne jemi bë problem. Në keq menaxhimin e ty jemi bë problem ndërkombëtar. Pasia për të menaxhu, tendencat, paragjykimet, friga për të ulë në tavolinën e dialogut. Ka bon që ne të ndihemi keq si shtet, ndihemi keq si politikë ndërkombëtare, ndihemi keq si shqiptar. S'kemi shkaj frikomi as kujt. Jemi shtet që kemi lindë në mënyrë të dinitetshme me partneret. Pse të frikohemi dialogut? Pse të frikohemi të shkojmë në Amerikë? Pse të frikohemi të shkojmë në Bruxelles të diskutojmë, në Berlin, në Londër, në Paris? Ku a diplomacia jonë? Kur nuk ka qenë në pikën më të lartë? Zoti Shola, ka dalur sot gjatë ditës, kemi pas raste, kemi pas edhe një thëmë ashtu vendim i cili është marrë për 26 kandidatet ku i ndalohet pjesëmarrja në zgjedhje me këtë termin pastrimi i listave mes në tyre. Thuë si pas bërinëve të informacionë, si pas lajmeve të cilat këmë pas rast të lexojmë, edhe Albin Kurti nuk do të jetë pjesë e listës. A kemë gata të cilët i përkasin edhe listës e Partisë Demokratike të Kosovës? Shqoni, unë në parim vendimin nuk e këmë po ende. Ne si Partisë Demokratike, sidomos në 3 vitet e fundit, ka qenë koncept i kryetarit tonë, Kadri Veseli, që partit politike, po veçanërisht Partia Demokratike, duhet të ketë të qartë pastërtin e figurave që do të merren me menaxhimin e institucioneve publike. Duhet kemi pasur, dhe kemi pasur, që nga konventa e shkuar, ku kryetari Veseli kishte shpalosur programin e tij për pastërtin e figurave politike. Dhe kishte marrë disa hapa, kishte paralajmëruar fuqishëm që në kadrët Partisë Demokratike, qoftë edhe pa fajin e tyne, njerëzit e atakuar nga ligji duhet të pushojnë. Dhe kë ka qenë koncept dhe model që na ka shëshru edhe në pjesën e viteve të kaluar në zgjedhje,
edhe në pjesën e qëndrimit në opozitë dhe në hartimin e platformës tash për rikëmbi ekonomike dhe listën tonë zgjedhore. Unë konkretisht nuk kam informacion të fundit, por besoj që subjekti unë politik të qëndronë më së miri. Jemi më të sigurtët, sepse jemi bindur të gjithë, ka qenë qëndremi kryesisë Partisë Demokratike, edhe ma herët dhe ka qenë platformë tashmë e trasume, e kultivume, e bindur në strukturat e Partisë Demokratike që ne do t'jemi respektus maksimal të ligjit, të zbatimit e ti dhe të fëgjizimit e ti. Dhe gjdo vendim që vijen nga kjo, unë edhe mështes, edhe në nështrohëm, dhe kërkoj që votus tonë të kenë parasysh. Nuk mujmë me njerës që e kanë shkel ligjin e këti vendi, e këti shteti, e këtyre institucioneve, të krijuara me mund dhe me gjak, sot të mos e respektojmë se jam në politikë. Pra, nëse dej djek e gju parlamentin e Kosovës, e ka ataku institucionin e shajt të shtetit, si mund vish sot dhe të bëhash angel për 6 muj, nëse dej djek e ke lëndu rënd policin e Kosovës, bashkëluftarët e mi, që janë me, me uniformë policit, si mund t'jesh sot mbrojtës i rendit dhe i ligjit, nëse sot ke godit task force-ën, si mund t'jesh sot mbrojtës i rendit dhe i ligjit, nëse dje ke shkatru infrastrukturën e qytetit, ke dëmtu bizneset private, unë e kuptoj që në momentet saktume, grupet saktume, shoqërit saktume, politikat saktume mund të bëjnë gabime. Ama do të jenë vetë kritik. Do të apresin një moment të qartësimit. Ne në këtë relacion edhe kemi prini dhe jemi të gatshëm me e kultivu këtë frymë. Dhe besoj fuqishëm që shtetit i duhet një disiplinimi tillë. Nuk mund të jem unë edhe demonstrues, shkatërues, penalizues institucionev, edhe bars dhe lider i rendit dhe ligjit. Prandaj, nuk mund të jem unaj që kam hudh gaz dhe mi bon gaz i botës në institucionet e parlamentit Kosovës, top line, jo një dit, me javë, me mujë, dhe sot themi s'ka gjama, ja pun ka qenë demokratike dhe nëse ligje përcakton, do të marrin të gjitha ta që kanë gabu, do të mësohën që të mësë gabojnë ma. Ligje nuk është bon asë për mu, asë për x-in, asë për y-in. Dhe ne duhet t'i përmbahemi. Unë e mështes gjithë iniciativë të tilë dhe gjithë vendim të tilë, pa mund për asysh, mbi kënd rëndon më shumë apo më pak. Vendet i duhet stabilitet, i duhet kulturë në respektimin e ligjit. Kulturë, edukim, emancipim. Nëse nuk e arrim këtë bashkaresh si shoqëri, e nga dalësojmë zhvillimin tonë, e nga dalësojmë edukimin tonë, brezat tonë, qa mesajit dhe të qojmë të rinia, të studentët, të fmi tonë, që banë me shkatru shtetin tonë, që banë me djegë makinat e shtetit tonë në institucionet tona, që banë me shkatru ekonomin tonë dhe nesër prapë me qenë përfasu si saj? Ja, nuk shkonë. Zëtë Shola, deshta t'ju pys pak për një luft të cila, e cila është zhvilluar që nga pas lufta. Lufta me korrupsionin. Është një dukuria zakonisht negative, cila nga ka dëmtu shumë proceset në antarësimin e shumë organizatave ndërkombëtare dhe sidomos në liberalizimin e vizave. Një nga pikat kryesore, dhe në thëtë e cila nuk është e përfshirë ndoshta në ato pika që duhet plotësohet saksisht, por një korrupsion i cili është zhvilluar me një mos ashtë madhe dhe në momentet e caktume nga një qeveri vjen dhe shuhet një task force e cila e lufton pikrish korrupsionin, ku po i qelim rrugë në drejt Bashkimit Evropian? Shqoni, gjithë subjektet politike, po dhe subjekte jemë, do duhej, e ne jemi shumë të vëdishëm, në rrugën tonë që kemi mërejt deri këto. Partia Demokratike është meritore sa i përket ndërtimit të relacioneve më partnerët ndërkombëtarë. Këte kemi trashegim nga u QK-ja. Këte kemi trashegim nga lufta jo në lavdishme shterimtare. Këte kemi trashegim nga leadershipi jo në politik, Zoti Thaçi dhe Veseli. Pra, një bashkëpunim të shkëlqyshëm me partnerët, që në fillimet e luftës tonë shterimtare, e deri në shpallën e pavarësisë që tash jemi në muajin,
e afër të shpalljes pavarësisë dhe pra kemi ndërtu partner aleat strategjik me ta mund të stabilizojmë dhe disiplinojmë shtetin. Me këta partnerë evropian dhe amerikan ne ndërtum task force për të mbyllë ato hapësira, qoftë legislative, qoftë korruptive, qoftë degraduese, sa i përket menaxhimit dhe korrupsionit. Do thotë, në çit relacion, përsëri nuk kem çare pa e përmendur qeverin Hoti, e cila në mënyrën më të keqe të mundshme, pa asnjë konsul para prake, me ata që kishin ndërtu, pa asnjë analizë, me po rezultatet e task force-s, pa e po punën të ku ka qenë, në kohën kur ata këshin kriju një koncept shnosh, ku këshin kriju një fuqi, ku këshin fillu me po problematiken, ku ishte, si me thonë, në pregaditje për goditje, vdekje pru se me adhën korupcionit, nga friga, nga paniku, nga aja që e ndjenin që janë pjesë e goditjes, ata e shojtën në mirë brenda natës. I keni pa reagimet e bashkimit evropian dhe institucioneve tjera dhe të shteteve tjera sa i përket kësaj çështje. Pra, parimisht, u bën pjesë e korrupsionit. Dhe një frikë kanë pasë, kjo është tashmë e qartë. Ata hynë në situatë pandemie me qindra milion euro, jenë zhvillu procedurat të nderuese në emën të pandemisë, në emën të shëndetit të tasojna, me burime, me procedura një burimore, prokurimit. Pra, në esens, ka qenë para pregaditje dhe mbulesë si pastyre, që me vazhdu, si me thoni, keq menaxhimi s'ka i shumë i paras publike në vitin 2020. Në mënyrë të sigurët, ju thamë, nuk ka digasteri tyre, që nuk ka shpall me dhjetra tender një burimor, në gjendje të tjerë zakonshme, është keqëpërdor, edhe pandemia, është keqëpërdor, edhe shëndetësia, është keqëpërdor, s'ka shmerisht paraja publike, për të mbulu pjesën e asaj që jemi në gjendje të tjerë zakonshme dhe në pushtë e pandemie. Dhe këtu defekti është i madhë, që është bërë shumë zhurëm në të kaluarën, por në moment që kanë arë në pushtet, kanë vazhdu me të njëti në avazë. Sot e një dëshmitarë, janë dhjetra digasterë dhe ministra të këtyre qeverive që shkunë që janë në nëhetimet plota për shkak të keqmenaxhimit, për shkak të çmimeve që kanë bledhe në Moskat dhe në situatat tjera, krejtësisht banale. Pra, nuk e ndodhë që një shtetit tonë, në gjithë sektorët e tina, të gjithë shpallin të ndërë për Moskat. Blenë Ministri Arsimit, blenë Shëndetësis, blenë Tregtis, blenë Industris, blenë Administrata, Moska, Procedura. Që kanë ndodhë këtu? Pra, në sens, lojra me ilaçet, lojra me shumë qka tjetër, me medikamentet tjera, dhe thotë kanë qenë skajshmërisht korruptive. Dhe unë konsideroj që në 20 vjetë të fundit, në mënyrë kash masive, nuk kanë ndodhë një kesh përdorim i paras publike dhe këta për më keq në emën të menaxhimit të situatës e pandemis, që në sens nuk kena asë një loj menaxhimi. Zërë Shola, jem në fund të emisioni dhe nuk mund të kaloj pa bërë një pyetje sa i përket mungesës e dy liderve kryesorë. E bisedua me heret sakrificën në pushtet, sakrificën në pozitat e ndryshme për të bërë një qeveri, një koalicion pasgjëllor dhe në vazhdimësi që e ka bërë PDK-ja. Por tani si shduket ka një sakrificat më të madhe shtetërore. Si po e përbalën Partia Demokratike e Kosovës, në në thotë për herë të parë garimin e zgjedhje pa dy lideret e saj kryesorë. Qëni, goditja që ka marë Partia Demokratike e Kosovës, lidershipi i saj, ne si bashkëluftar, gjithu që këja, nuk është goditje një farforme ase merituar, ase nevojshme, ase duhur. Ushtë godit pjesa vertebrale e ndërtimit shtetit Kosovës. Ka qenë goditje ndaj shtetit Kosovës. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Kasniqi, Recep Selimi, Zoti Gucati, Haradinaj, Cali dhe të tjeret, ka
kanë qenë kontributëzënës në lindjen dhe zhvillimin e OÇK-s, rritjen dhe zhvillimin e shtetit Kosovës. Prandaj, është godit koncepti luftës, është godit koncepti i shtetit Kosovës. Ne, si Partitë Demokratike, normalisht e ndjejmë si askush tjetër dhimbjen e kësaj goditje në raport me shtetin. Po qeni të sigurt, sikur që shkemi qenë të fort atëherë në luft, në via fronti, sikur që shkemi qenë motivus dhe dashamirës në shpallën e pavarësisë të Kosovës, me gjithë mekanizma të tjerë, edhe si parti, edhe si bashkëluftar, edhe si politikaj, edhe si aktivist të çështjes kombëtare, jemi shumë të fuqishëm. Jo, nuk dorëzohet Partia Demokratike e Kosovës para asnjë sfide, para asnjë goditje, para asnjë problemi çfarë mund të del pa meritën e saj. U shetu që këja gjatë nga në mikun, nga u leksi dhe tash. Ky është çmim që e paguaj luftëtarët e lirisë. Ky është çmim që e paguajnë Partia Demokratike dhe leadershipi i saj për Kosovën, për shtetin. Ky është çmim që Kosova po e paguon karshi atyre që në një farë forme u kemi prish. Ky leadership i joni, Kadri Veseli dhe Hashim Thaçi, i kanë prim proceseve më sëmblime në lindjen dhe rritjen dhe zhvillimin e shtetit Kosovës, dhe ata janë shumë vetëdijshëm, shumë të qetë, shumë me ndërgjegje të pastër para sfidave të vendit dhe të kombit. Unë besoj fuqishëm në pastërtinë e tyre, do të kthehen shpejt në shtetin e tyre dhe ne e kemi obligim të arrijmë vizionin, misionin e Partisë Demokratike, sepse kështu është e vetmja formë që ne do t'i mbështesim ata duke punuar për vendin, për Kosovën, për Partinë Demokratike, duke filluar projektin e rimkëmbjes dhe fuqizimin e tij, dhe jam thell i bindur që ata janë të lumtur nëse ne, dhe besojnë këtë, do të arrijmë që ta bëjmë këtë çfarë ne praktikisht jemi duke bërë. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit Info Direkt. Uroj që këto zgjedhje të shkojnë sa më mirë, ndërsa shpresoj të takohem në emisionet tona të ardhshme. Faleminderit, ishte kënaqësia ime që më dhatë. Ju faleminderit shumë dhe për të mirë u pafshim në fitoren e radhës Partisë Demokratike me 14 shkurt. Është numër karakteristik. Me të dashuruarve. Me dashuri do të shkojnë gjithçka atje. Numri i radhitur në Partinë Demokratike të Kosovës. Pikërisht, me dashuri do të votojë gjithçka. Faleminderit shumë. Mirë se dashur, kemi përfunduar me Info Direkt, ndërsa unë ju njoftoj se nga ora 20:30 minuta do të jeni me debatin politik ku mysafir sot në panelin e Fadil Malokut, Fadil Epajs dhe nën udhëheqjen e Nora Mavrishit do të jetë Tom Gashi. Unë ju falenderoj ju dhe takohemi sërish ne dhe unë në cilësinë e panelistit nga ora 20:30 këtu në debatin në rreth. Faleminderit shumë dhe mirëmbëjtje.